ndërtuan bashk e shkatërove. Besi dërgo mesaj Gjensilës. Divorci Beskallakut dhe Gjensile Mirtazaj është më i përfolur i momentit. Jeta e tyre private ka bërë gjithmonë interes për publikun, edhe pas divorcit ky interes është shumë fishuar. Së fundmi Besi është ka publikuar projektin më të ri muzikor me këngëtare Eli Male, përmes një postimi në Instagram ai thekson se ky tekst është tekst shpirti, gjë që duket se nuk kupton se mund të jetë mesazh për këngëtare. Nga mos marrveshja, unë të ktheva shpinën, a do mbash mëkatin, a do bësh viktimën, thuhet mes të tjerash në tekstin e këngës. Kujtojmë se aktori ka konfirmuar ndarjen e tij nga Gjensile Mirtazaj në Ferma Vit gjatë një bisede ku ka treguar se fëmijët i shikon pak më rrallë.